Përshëndetje të dashur nxënës. Ja ku takohemi sërish së bashku. Sot në lëndën Shoqëria dhe Mjedisi do të mësojmë dallimet kulturore në familjet tona. Cilat janë këto dallime do ta shohim tani. Si fillim, së bashku do të shohim një fotografi. Çfarë mendoni fëmijë? Shohim se përkundër dallimeve të tyre, këta fëmijë rrinë së bashku. Indojnë gjërat së bashku, argëtohen së bashku. Po, qëfar dalime mund të kenë këta fëmi? Ose këto njerës, sepse edhe fëmijet janë njerës. Këto dalime mund të jenë të ndryshme. Njerës me përkatësi komtare të ndryshme, besime të ndryshme, fetare, që jetojnë në një vend, shembull kemi shtetin tonë Kosovën, përbëjnë kultura të ndryshme, ose ndryshe quajmë diversitet kulturor. Dallime kulturore kemi kudo, në klasë, në shoqëri, në moshë. Nëse themi në klasë, nënkuptojmë se brenda një klase, kemi kultura të ndryshme, dallojmë nga njëri tjetri. Pastaj, brenda një moshe, kur flasim diversiteti për moshë, ideale është të shohim brenda një familje, sepse kemi mosha të ndryshme, diversitet në familje. Po ashtu kemi diversitet në gjini, djalë dhe vajzë. Kemi dallime edhe në religion, e shumë dallime kulturore të tjera që kemi edhe mbrenda në familje. Kur flasim për diversitet familjar, kemi dallime gjeneratash. Dallojnë nipi apo mbesa nga gjyshi, gjyshja, prindrit e të tjerë. Pastaj kemi edhe dallime mes brezash, ku kemi dy foto dhe kemi elemente dalluse të brezave, brezi më i ri, kohën e lirë e kalojnë duke vallëzuar, ndërsa brezi më i moshuar, kohën e lirë e kalojnë duke u relaksuar në parqe të ndryshme, me shoqëri dhe duke luajtur shah. Pastaj kemi edhe dallime në sport, muzikë, veshje popullore, zakone e të tjerë. Sikur se në të gjithë botën, edhe në Kosovë është i shprehur diversiteti kulturor. Përveç shqiptarëve në Kosovë jetojnë edhe turqit, boshnjakët, romët, ashkalit, egjiptianët dhe serbët. Po dallimet në kulturë ndërmjet popujve të ndryshëm që jetojnë në Kosovë, cilat janë? Kultura. Pranzens, kultura është ajo që dallon popujt e ndryshëm që jetojnë në një shtet. Sepse secili shtet ose në këtë rast qytet ka kulturën e vetë, mirë po, kulturat ndryshojnë ndërmjet popujve dhe një popull për të ndryshuar nga tjetri, shembull, ne si komb, ndryshojmë nga kombet e tjera që jetojnë në Kosovë për nga gjuha, sjelljet, tradita, për nga arti, veshjet, ushqimi, religjioni ose besimi e të tjera. Pranzënës të dashur, këto dallime që u thanë përbëjnë kulturën e një vendi, por dallimet kulturore ekzistojnë edhe brenda një kombi, në këtë rast brenda kombi tonë shqiptar. Dallime këto të cilat vërehen nga vendbanimi në vendbanim, duke filluar nga veshjet popullore, theksi në të folur, këngët, si dhe zakonet të ndryshme. Në vazhdim, shohim disa dallime. Shohim disa veshje popullore, grash, nga vise të ndryshme, të cilat dallojnë
dhe kanë veshur gratë dhe vajzat në kohë më të hershme. Ndoshta disa nga gjyshet tuaja mund t'i kenë veshur këto veshje aq të bukura. Të dashur nxënës, por si më të veçantë janë veshjet e anës së Hasit dhe ato të Kosovës lindore, përkatësisht Medvegjës. Vazhdojmë tutje me veshjet e meshkujve, ku kemi veshje të ndryshme që kanë veshur meshkujt në përko. Duhet të cekim se derisa vajzat kanë pasur të vendosur ashami në kokë, meshkujt kanë vendosur plisa të bardhë në kokë. Duhet dalluar veshjen e rrugovazve që përpos plisit, kokën e tyre e kanë mbështjellur me një pëlhur të bardhë që e përdorin në raste të vdekjeve për të mbuluar me të. Ne vazhdojmë tutje me dallime në të folur. Në disa treva shqiptare, kanë dallime edhe në të folur në theks. Shembull, kemi fjalët. Fëmijët thirën ndryshe si pas trevave carok, cull, kalamaj. Muri ndryshe thirët si zit, duvar, e të tjerë. E shumë e shumë fjalë të ndryshme që përdoren ndryshe në disa vend banime, por edhe fjalë që kanë të njëjtin kuptim, por që shkruhen ndryshe. Ndikime këto gjuhësore nga gjuhët e huaja. Gatimet kanë qenë kryesisht brumëra, që nuk kanë pasur dallime të mëdha, vetëm se emërtimet kanë qenë të ndryshme në disa treva. E veçanta, por që e kanë pasur të gjithë trevat, ka qenë mënyra e ushqyrit që ka qenë në sofër, ose ndryshe e kanë quajtur edhe tërves. Dërsa, tani nuk dallojnë shumë në kulturën e të ushqyrit, sepse të gjithë ulen në tryeza për të ngrënë ushqim. Dallimet kulturore që karakterizojnë popullin shqiptar është ajo religionit, fesë, ku në trevat shqiptare, brenda Kosovës jetoj njerëz me religione, besime të ndryshme, ku 94% për tyre janë musliman dhe dallojnë për nga mënyra e lutjes, religione tjera, sepse përdorin xhamit si foltore për të bërë lutjet. Pastaj kemi 4% katolik që përdorin katedralen ose kishat si foltore për të bërë lutjet dhe 2% e përbëjnë pakica tjera fetare, por që ka një harmoni jashtëzakonisht të madhe sa i përket religionit. Pasi mësuam për dallimet kulturore, kuptojmë se si popull kemi një kulturë të larmishme e të shuar për tolerancë dhe bashkëjetesë në paqë dhe harmoni me njëri tjetrin. Të dashur nxënës, unë ju falemndroj shumë duke ju dëshiruar që këto kultura të bartën brez pas brezi, në mënyrë që të jemi një popull shembull për të tjerët. Ju faleminderit shumë për vëmendjen tuaj, deri në takimin ton të radhës, miru pafshim.